Kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se beson që liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës do të ndodhë këtë vjeshtë. Unë kam shpresë se në vjeshtë, shpresoj që do të jemi bashkë, është shprej ura i. Edhe gjuha në raportin e progresit ishte e qartë, thoshte, urgent të bëhej ka theksuar Haradinaj. Pas samitit të Berlinit në mbledhje të qeveris, Haradinaj kishte uruar Kosovarët për liberalizimin e vizave për lëvizet e lirë në zonën Schengen. Kjo si pas ti ishte konfirmuar në takimin që kishte pasur me Ministrin e Punve të Brendshme të Gjermanisë.